Dentisti është fobia më e madhe që kam, por këtu në Gjilan tek doktor Yli kom ardhur për me kuptu një mision humanitar që e ka nis Yli, një djalosh i ri nga Gjilani, e për çka bëhet fjalë, e ndjekim për në stories vazhdim. Një djalosh i ri me synim të jetë dentisti suksesshëm. Yli Rashiti tregon pse shumë njerëz kanë frikë nga ta. Frika është pjesë përbërëse e emocioneve të njerëzit. Por momentin që, domethënë, ne i qasmi frikës sidomos takimi me stomatologun, atëherë ajo largohet. Por në qoftë se takimi i parë me stomatologun ka qenë një takim, domethënë, një përvojë e hidhur, atëherë pacienti padyshim se do të këtë frikë do ta përjetojë gjatë të rjetës së tij deri në momentin që do të takohet me ndonjë dentist tjetër i cili do të punojë në drejtim dhe do ja largoj frikën. Sa për informata, kushtrem, unë jam njëri ndër doktorat, domethënë stomatologët më të rinj në qytetin e Gjilanit dhe njëri ndër më të rinj që kam hapur ordinacën time private. Jam tani specializant në kirurgjinë orale në qendrën klinike stomatologjike universitare të Kosovës, ku atje do të thonë do të vijoj shkollimin për 3 vjet. Tani do të fillojmë një kontroll rutinore, të shikojmë gjendjen e strukturave të forta dhe të buta në kavitetin tënd të gojës, siç tregove ti që je një frikasak nga dentisti, pritet që mund të kemi probleme të mëdha në kavitetin tënd oral. Për të larguar stresin e frikën nga lëvizet e radhës nga ky dentist, ka forma të ndryshme, ani pse po ndodh vetëm një pastrimi dhëmbëve. Por kjo nuk është arsyeja që jemi këtu. Ylli ka nisur një mision human që i dedikohet një grupi të shoqërisë. Sporim e kam një rrath shoqëror shumë të mirë, një rrath që i cili mirë dhe më thomë aksione humane shumë, si ndihmë të skamnorëve, ndihmë të sëmurëve, e po ashtu ndihmë edhe të jetemve. Kështu rastësisht me një shok në ditë duke bisedu, dashta të bëj hisenek edhe ordinancën time në këto aksione humanitare dhe ardhë në përfundim që ta marrëme një iniciativë në ndihmë të jetemve për trajtim të dhëmve të fëmijëve jetem. Me fëmijë jetem, do më thonë, nga feja i stëmë e kuptojnë një fëmijë i cili e ka rritë, do më thonë, deri në periudhë në pubertetit. Po ne kemi vendosë një moshë, një cak, deri në moshën 15 vjeçare. Gjitho fëmijë i cili është deri në moshën 15 vjeçare, ka të drejtë të trajtimit të dhëmbëve në ordinancën tonë stomatologjike pa pagesë, 100% pa pagesë. Edhe kështu kjo iniciativa jonë është duke shku shumë mirë. Së pari ne menduam, domethënë, një herë ta marrë vetëm si iniciativë shtëpi për shtëpi. Po duke e pasur parasysh që nuk dëshmi shumë familje që kanë një tim, thamë ta bëjmë publike. Edhe me këtë rast, domethënë, çdo familje që ka fëmijë të mund të kontaktoj direkt mua, nëse i përmbush kushtet, vjen ordinancën tonë direkt, i bëj terminin edhe filloj me trajtimin e gjithë dhëmbëve të cilët ka nevojë. Trajtimet të cilat hyjnë gratis janë rregullimi i dhëmbëve, domethënë plombimi apo mbushja e dhëmbëve, pastaj nxjerrja e dhëmbëve dhe pastrimi i dhëmbëve. Këto janë trajtime thelbësore, domethënë të cilat realizohen kavitetin oral. Nëse ne i kryejmë këto tre trajtime, sidomos rregullimin e pastrimit të dhëmbëve, atëherë do të kemi një shëndet të mirë oral. Po, po numri është i mjaftueshëm, është i konsiderueshëm edhe pse do të thotë ndoshta po ngurrojnë situata pandemisë, po ngurrojnë më artë dentisti, po shpresoj që të jetë më i madh. Njërin ndër dentistët më të rinë në këtë vend do të vazhdoj me këso misione humanitare.